Po faktin që Zoti Basha vazhdon të flasë edhe për termat të drejtësisë ndërkombëtare për sa i përket çështjes së vulës, nuk e quan të mbaruar kapitullin edhe me vendimin e formës prerë të apelit. Shiko, Zoti Basha ka humbur vulën, po është mirë mos të humbas dignitetin njerëzor që me ka personal që se cili dhe mos bëhet që sharak me duke krijuar alibi për të kota, sepse ai e di shumë mirë që është mbyllur çështja e legalitetit të Partisë Demokratike, se s'më pëlqen ta quaj çështja e vulës, ka mbyllur gjykata kusht gjykata e lartë para se ta mbyllë gjykata e apelit që dha formë definicioni definitive. Kështu që do kthehet, do ta çojë për një rekurs që nuk dihet kur do të ndodhë, dhe di se çfarë mendon gjykata e lartë, është thjesht për të mbajtur me gajret dhe për të fituar kohë ose për të ngritur atë që në gjuhën e rëndom përdoret pjaca për të akuzuar Partinë Demokratike, por unë them që çdo kush e ka derën hap në Partinë Demokratike, çdo demokrat, çdo deputet, mjafton të marrë një vendim të thjesht që të jesh opozitar me këtë qeveri dhe t'i kthehesh aksionit dhe luftës me shoket e armë në mënyrë metaforike, të armë me politike, dhe të kthehesh tek Partia Demokratike se sa të bësh këtë lojë. Ne vërtet kemi nevojë për çdo kënd, për çdo individ, për çdo personalitet, për çdo personazh. Dera është e hapur, askush nuk keq pritet.